vendimit e orit. Çka ndodhi në orë, on kum thon, edhe tash po them, nuk ka qenë e qartë. Për neve, për shkak se veç që ai kena marrë për mediave, dhe nuk është nënshkru asë një marveshje mes dy polve të cilët kanë bisedu, sidomos më më intereson për polen, për dhintën tem, jo temen, po për shoqëratove të cilat me vesh kraj kemi prisën që shka pëndull, nuk kanë dërshkru kërqo. Oshtë kone pikën e non, oshtë në pikën e gjasht, duket, është përmen personat për gjetun dhe është morë vërsh se kjo pik të armen dhe të kenë prioritetin në Bruxelles. Që ka ndodhin në Bruxelles? Bruxelles e quaj një pik dhimshme dhe e lanë në Bruxelles me pikën e gjashtë në duket, në katërte. Erdën për gjashtës në katërte. Me gjithat, Zoti Qirkinaj, ka një deklarat pra të miratuar nga dy palet. Mendoni që... Qa të kështu dalën e? Okay. Deklerata, cëla ka qenë në uhër, është e ertë, e pak jartë. Gjoja se tash në Bruxelles do të sqarohet dhe do të ketë një deklerat e dakordume ose ajo që ka është fol, apo është fillu të folet apo të vendoset në Bruxelles kër të nënshkujnë dy poltë, kër të merën veshë vëqishë dhe Albin Kurti. Çka ka ndodhë? Ka ndodhë se jënë kanë brisedu, po çka nuk e kemi ditë. Par dje po, kënë shku për shdyti, për të vazhdu temën të cilën e kalon për personat pa gjetën. Ato politike nuk për flasë. Si mas deklerotës të cilën e ka dhonën Besim Bislimi, kër është këthy, aje ka folë shumë shkurt, po është shku të nëshirë dhe ka njësa biseda. Ato në ka thonën, nuk u murën vesh për ato që ka kemi bisedu, por i ka interesu vesh asocioni e aspa këto tjera pika. Edhe pse thëtë, i na morë vesh që mësme i pengu realizimi i tjerave pika, por do tjetë për atë pikë mësme, qëse, për asocioni smirën vesh, për ato tjera të mësme pengu. Kurse, tash në Bruxelles, gjojnë se aje asocioni e më shkën kërësore, këto tjerat nuk i përmen. E përmen që i përmen të zhduknit, ma gatë kërësho. Këthejmë edhe njerë të deklarata për të zhdukurit, tha që është mjegull, pra është e pa qartë. Po, qka realisht, pra, ju interesën juve të dini, dhe qka i mungon, pra, kësaj deklarate, si pas jush? Ne, pse po thomë është mjegull, kur flitet për një qështje të dhimshme, me plakë të pashërushme, kur të flitet për njerës, jo për targa, për zdiqka, ndiqka tjetër, duhet të ketë qëndrimin e qartë, dy poltë, dhe duhet të caktojnë punën e vetë, si që në ka premtu edhe lajqari ka qenë të une, se ka thonë do tjetë një komisioni cili ka mi kontrolu, a pizbatojnë, a nuk pizbatojnë. Mjerisht, kjo ka stagnu krejtë, asë një fjojë nuk e kem tash, për të përvesh, dhe i qori thet, do të vazhdojnë biseden ditë të arshme. Edhe neve tash familjarët, na jep një farë, të thëmë, antë edhe halomat furt, se këta do të vazhdojnë me takime edhe shumë vjetë kësisuj pa rezultatet të cilat e në pritë rezultatet më dhe. Praj nuk shenit të themi në horizont rezultate pozitive sa i përket qështje se personave të zhdukur? Teri me tani jo. Nuk ka ndë një sen konkrete, nuk ka ndë sen që duhet të caktuhet të rikur, do të biseduhet, a thu do të biseduhet halo shumë vite, apo kanë që ata bikësyrës, që është paraponi, komision bikësyrës, të caktuhen kohën apo ditën kur të fillon gjonat konkrete. Të na nuk ka. Po, Zoti Qirkinaj, pra, po qëndrojmë prap të deklarata, është thënë që të themi me këtë deklarat, sikur Serbia është amnistuar pra nga krimet që i ka kryer në Kosovë. Po, cilë është komenti juaj rreth kësaj? Po, ma përkujton shkrimi Andin Hotit, të cilën e ka thonë, mi kanë rru fjallë Serbia ato që a kemi folë në ohër. Pa a janë këta në veti, a nuk janë veti. Fjallë të cilat i flet me polen tjetër,
pa non shkrim. Po edhe pa pola tjetër që është ndërmjetësuese.